Mirëmbrëma, mirëmbrëma të dashur miq. Përshëndetje për gjithë ju të pranishëm dhe kudo që po na ndiqni. Jemi së bashku me emisionin sportiv Euro 2016. Do të flasim rreth kampionatit europian që po zhvillohet në Francë, pashtu do të flasim edhe për paraqitjen e kombëtarës që ka bërë një paraqitje të shkëlqyer dhe na ka bërë të gjithëve të ndihemi krenar që jemi shqiptar. E, për të biseduar rreth kësaj teme, unë kam tri analiste shumë të njohura dhe shumë të suksesshme në sferën e futbollit. Janë Sofia, Dardania dhe Betja. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Po ashtu me ne është edhe një futbolliste shumë e njohur dhe shumë e suksesshme, Lumturie Mohadri. Mirëmbrëma. Luma Mujte. Luma Mujte, bi. Luma Mujte. Do të ndihmoj me mikrofon. Okej, faleminderit. Mirë se erdhët. Mirë se erdhët. Gjetëm, faleminderit për ftesën. Komplimente për trupin me pas që trupin e kësha gjeru pasi fërë. Ej, Sofi, qka ka për djallë të lëfetit? Ani për djallë të lëfetit, a i shpirren, po këshyre për ma që mollin tem, kër ju m'kohë si kje që. E s'pre, mës ma gërdit për shfarë si ti, kjo këka për djallin të më shabonin. Që, po ku ta merë kja djallin me emnin shaban, ban. Mirë, ti këthejemi sportit. Ani, ti këthejemi pëse je. Sofi, ti ke qenë trajnere e njohur në Budapest, si është e futbolin sot? Jam Budapest, më kanë arrestu për pasapërt, të kom qenë Budapest, trajnere gabim. Apo më falë, ke qenë trajnere femrave një Juventus, po është e futbolin sot? Futbolin është sot në Francë. Ja sot, për që na tri avdit atje është futbolin. Jo, me ndova sa ka hecë futbolin. A, futbolin ka hecë, vëllaj, po, 16 që dhe më thonë 3 metra, me ata shkumen. Përshë që, na, kur t'jemi të sportit, dhe më thonë, na trija jena një generatë që s'ka posë, na t'ko offside, apë din, kurse, e futbolin, qëtë që thëmë për futbolin? Futbolin sot ka hecë, mjaftushëm, po nuk jem rritor me zamër, që shka qenë na t'ko për Shamel Zezin, Edin Zidane, si Armando Maradona, Pell, Del Piero, Inzaghi, Figo, mëse harroj pashtu, Bagja pashtu, mësë harroj, Van Basten, kur ka shëtu të ka si dërën. Ka fu. Po? E kur se litartë, litartë sot janë ma shumë si shlag, dhe që shi lëshën me një herë, nuk e tipse. Mirë të këthemi pak të Dardania. Dardania, ju... Bje kesh më këthypi meje. Dardania, që kemë vetë që kemë. Ju keni qenë lujtare shumë njërë, në Beshiktash. Ku është e futbolin sot? Ti be futbolin e shë jashtë se mërën aspallojnë fëminja. Jo, me ndova ku do esh... Kush dhe ta fitoj këta kampionat europian? Për letë fiten ma i fërtin këvët burë! Beti, qka me ndonë për këte kampionat europian? Po me ne kush dhe ta fitena? Po. Valoj edhe si vjetë për dykja se lëshën. Kërë! Ja nuk e lëshën. Ja nuk e lëshën. Këthejemi tek lojtarja që ta shmë është edhe kampione e Kosovës. Me klubin Ajvalis, po ashtu klubi i Ajvalis është pranuar edhe në Ligën e Kampionëve, që do të jenë femra që do ta përfaqësojnë edhe në Ligën e Kampionëve. Lume. Do të flasim pak më seriozisht. Na jem përshëndetje të gjithëve. Nga një kampione. Lume, vesh këtë kuqin ma nga goje. Mire, vesh ma nga goje në mësh. Po ne jemi mësu topat, ti kemi përpara. Pa ta është ti krejtë mërim sënë edhe me topat dhe nështë. Unë si kampione, vërtet si vjetë evropianin e shofë një komptare shumë të mirë, ku vërtet nga kam përvërcu dënjësisht, edhe duhet me ndi krenar që është një komptare cila nga ka përvërcu këtu. Mirë Lume, e një përgatit për Ligën e Kampionëve? Qështë pak të Ligën e Kampionëve? Pa qështë prak që ja kom? Pa qështë përgatit? Këtë i lonë të pihat fërt, mi shkel. Kemi pas në basë kampionatit, për ashtu e se ceket edhe ju arbënora që ne jemi kampione dhe fitus të kupës në Kosovë. Në basë kampionatit kemi pas veç dhe ditë pushim, kështë që nga dita e kemi fillu me pregaditje,
edhe pregaditet veç kanë fillu shumë mirë, vazhdojmë që të pregaditemi edhe ne, që ta përfaqësojmë shtetin tonë sa më mirë edhe të jemi sa më të pregaditura. Me 24 qershor, hedhë shorti në Zvicër, shpresojmë që në grup na bie një grup pak më i lehtë, ku dihet që në Kosovë futbolli i femrave ka fillu pak me vonesë, edhe shpresoj që të na bie një grup sa më i lehtë, edhe pse jo edhe ne të fitojmë. Një grup 2 kg. Me gjitha të jeni shumë sukseshme, Beti, apo e këshur lojnë me emocion? Si për ishën t'inshet? Vallohi ti na me emocionin, nuk pëmuj me këshur lojnë, se si kem kushtet me ble emocion. Me dhe forat zezat dhe qajtrusit u knaqem. Kosova kam e jesë për para, se për herë të parë, na në pëmënej pahina në Evropë në shpërt, në femna. Qashtë. Sofi, këto tri ndeshet kombëtare, si i ke pas, sa ke pas emocion? Jo, të ndojtë i ku po në televizor, tri ndeshet e para, për një 20 minuta ke ku nëllë i rrimë, zroti i vroftë, dhe më thoni ku me i ku më dëgju në radio, për din, për mirë është Lu Shqipria, a jeti pjo po blok. Shame po, uha, edhe që që për thëmë, ja ka kalzu e Shqipria dhëmët e Barcelonit, e Evropës. Shqipria dhamt, a jeti atë vishë përmurës një muri në 7 rena, tank tërt, tank tërt, tank tërt, tërt tank. Ja, kur që i denë Moska? 3 tërta, 2 tanga. Qa po keshë? Ti dhe a jeti le t'ja blinë një dhorot sonës, se mës t'i shdolla i pilu e kur koma ti s'ki shkjel në fush. Për i dardone për qëta thëjnë fati, du laj hini këtë, ashtë cauna për luma për para. Cauna sa ma shumë, ka shtonë atë kush këmë hinë anësh me luë. Janë shplek të jetit ti. Ti, kurse soj për këtë, soj pytet që abone dhe betes për emocionin, unë jem konë të qitë qaj. Qaj si sët, u konë ora dikë, nuk e dishtë sa këso konë së në përnanole të shpesh, ora, se kena kështë të pështjet në nëmure, bataria ku me dikë që shpitala i federi. Për t'kallëzhej drejt, oj jem konë të qitë qaj, moj e betë që t'ove shpak, t'ja kallëzhej me ljuj, të qitë qaj që është jem konë, të lip zhuri kofë, që atjeni fmi vëgës kaj, kështë të ku është lumja. E ka shti sa diku me kryje gull. E Sofi. E ku me shuë, për që kimët. Salihit ku me në zirë, të! E t'ka dollë Salihit. Dullë Salihit me piskit nga përë. Sa diku, sa diku, sa diku, e kanë shpollë t'i fuzit matë mirë më hollë. Ta shpirtin e nëmës. A une, e shkreta e këm pos djolin në gjiku e ka shenu gullë sa diki. Në cilin? Qish? Në cilin gjiku? Në djatin. Skon di gjot, ma ka kafsho gjinin, jo sa diki, po djoli, sa da dit e kam shenë e tupit në gjin. Mirë. Qka me ndoni për tifozërin shqiptare, kam bërë një paracitje të shkëllqyra dhe... Që më se vojnë me një nahadal propushin e mjetë që... Ma se u një ilegale, se fi! Ara ti pa mërë pjesë që ta gjena imi ti pa dhe pytje! E kemi tifozërin shumë të flakë, se fi! Maj, se fi, mama! Ja. Po një kërë, po një kërë që apë, shëfitëve të shka. Po vrejnë shkaltësit futbol. Po zhullën tose të rëvot, ha? Po vrejnë shkaltësit futbol. Po fejnë, da se ka të rëvës i vendës këmë ljuë. Gjithë ka posë qef me lujtë me të pak jam. A për përse, qash mirë këmë ljuë e futbol, ki me të më kanë dalë. Kurse kur jem të tivëzri, a tivëzri në kemë shumë të flakë. E kemë shumë të lakë, ti peshtet që përbo, ti këna kallë dukot. Ti dëshmuan edhe në Fransë. Që Fransë, plakun edhe të vjetë, nuk më i kemë ulkun, një lukë për shesh, dure Shqipëja. Shqipëja! Jo, i kena shumë, i kena.